publiku votoi dhe vendosi që Egli të rikthehej në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Mirë po mbrëmjen e djeshme përpara se Egli të futej në shtëpinë e Big Brother VIP 4, ajo pa një klip, ku Gjesti fliste në dhomën e rrëfimit pasi ishte puthur me të. Ai thoshte se nuk e donte Eglin dhe se sapo të dilte nga shtëpia do të zhdukej dhe se banorja nuk kishte për ta parë më me sy. Kur të dal jashtë do zhdukem. S'ka me ma pa suratin. Nuk munden ta dua, ka thënë ai për Eglin. Pasi e pa këtë klip, Egli u shpreh: "Unë i kam bërë vetes një premtim që unë nuk do derdh asnjë pikë loti më. Dua ta bind veten time që kjo që pash tani nuk është një surprizë." Egli u fut brenda shtëpisë më të famshme, ndërkohë që Gjesti u habit shumë kur e pa. Danja ishte ajo e cila e përqafoi plot mall, pavarësisht sidës së mosreagimeve. Pas spektaklit Danja dhe Egli kanë biseduar me njëra tjetrën, sa i përket marrëdhënies së saj me Gjestin dhe videoklipit që ajo pa. Do doja ta kishe dëgjuar Prime sot dhe disa gjëra që kam dëgjuar sot, ishte thjesht një faktor më tepër, por ishte shumë goditje. Megjithatë prap unë do bëj qef këtu, tha Egli, duke ju referuar klipit ku Gjesti thoshte se do sapo të dilte nga shtëpia do zhdukej që mos ta shikonte më Eglin.